Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje me 7 sillje të njerëzve për të cilën arrin ndërgjegjësim të lartë ose vetëdije. Dhe kjo bën dhe ndryshimin e jetës. Mësoni që deri më sot shumica e njerëzve ose më saktë unë mund të them, gjysma e globit tonë është ndriçuar nga njerëzit për të cilën po rrisin vetëdijen e tyre për të dalë nga roli viktim dhe për të lidhur me të vërtet me atë që ne kemi ardhur në këtë jetë për të jetuar me një qëllim. Ajo që pjesa tjetër ose gjysma e globit është në errësir, pra çfarë do të thotë në këtë realitet të zhurmës, në këtë realitet ku ka miliona drejtime të jetës, të konkurrencës, është ajo që të gjithë ne përpiqemi për të kapur atë që nuk mundemi ta kapim dot. Sepse ne që të gjithë jemi unik, dhe që të gjithë kemi pasion, kemi talent, kemi dëshira, kemi ëndra. Por pyetja është, dhe kjo është ajo që unë do t'i tregoj 7 sillje, duke bërë pyetjen që të gjithë ne si që një njerëzore, nëse diçka me ju nuk shkon, në lidhje me shëndetin tuaj, në lidhje në marrëdhënien tuaj, në lidhje ndoshta me punën tuaj, me ekonominë, me financat, me gjithçka, në atë ku të djek ty, ku të dhëm. Në qofë se ne nuk arim të bëjmë pyetje direkt, vetes tonë, përse unë nuk ndje e mirë, të jeni të sigur që ju do të meni përgjigje, dhe përgjigja është që ju do të kuptoni që diçka nuk shkon, jo se nuk duam ne, si që një njerëzore. Ne kemi talent që të gjithë, ne jemi që të gjithë unik, po ne duam të bëjmë atë që bëjmë të tjerët. Ajo nuk mundemi, ne nuk mundemi të bëjmë atë që bëjmë të tjerët. Sigurisht ne mund të mësojmë nga të tjerët, ne mund të mësojmë, por ky mësim nuk është që fillon një kohë edhe pastaj lë. Dhe kjo është tani që unë dua t'ju tregoj. 7 sillet dhe ajo që është kryesorja është ne si që një njerëzore për gati gjysmën e jetës tonë ne e kalojmë në gjendjen pilote, pra automatikisht që do të thotë ne kemi një tru i cili peshon vetëm 3 kg në kokën tonë, është që këtë tru është i krijuar dhe ka dy pjesë. Është energjia femërore, është dhe energjia maskullore. Energjia maskullore është ajo që ne gjatë ditës bëjmë gjëra për të cilën jemi të ndërgjegjshëm për atë që bëjmë. O do shkojmë në punë, o do çojmë fëmijën në shkollë ose pra të çfarë do lloj pra aspekti të jetës. Pra jemi të ndërgjegjshëm. Ndërsa pjesa tjetër është që ne i bëjmë gjërat në mënyrë automatike, pra ne çohemi, për shembull, lajmë gojën, shkojmë në punë, ose çojmë fëmijët e tjera, pra i është ajo që ne i dimë dhe i bëjmë të përditshme. Çfarë do të thotë në pjesën automatike? Pilot, automatikisht, pa menduar, sepse ne i dimë. Dhe kjo ka të bëjmë në atë që ne jemi gjatë jetës tonë si që një njerëzore, në varësi të emocioneve, pra e që të gjithë e dini, që të gjithë keni probleme në çdo aspekt të jetës, pra emocione, jo të mira se nuk je mirë nga shëndeti, diçka në familjen tënde nuk shkon mirë, zënie të ndryshme, fashëteme të tjera, gënjeshtra e kështu, pra gjitha këto janë emocione për të cilat ne gjatë jetës tonë, jo vetëm që i kemi, por ne dhe reagojmë sepse ne nuk dimë se si të punojmë me to. Dhe tjetra është që ne ecim në këtë jetë rutin, dhe ndërko pra flasim, pra ajo që ka të bëjmë atë,
që jemi të lidhur shumë bas muhabeteve. Pra kjo është në koncept ajo që ne si që njerëzore veprojmë në këtë botë. Ndërkohë që bota në vetvete ka një zhvillim dhe ju që të gjithë e dini e ndjeni në çdo aspekt të jetës, pra ka një zhvillim në kuptimin asaj që gjithçka zhvillohet, ka një shpejtësi, ne si që një njerëzore rrim në këto gjëra, pra në për të cilat na mundojnë. A do një pyetja është nga që globi jonë gjysëm është ndryquar, pra është bërë i ndërgjeshëm dhe po bëhet vazhdimisht i ndërgjeshëm, sepse kur diçka e mirë jehon, pra jehon kudo, që të gjithë e kërkojmë të mirën, që të gjithë e kërkojmë, si ta kuptoni, nëse ju, unë, ju do të sileni mirë me të gjithë, që, me fëmita, me partnerin, me prindrit e mirë, të gjithë e duan këtë. Pra, në qofë se ne silemi mirë, po përse gjërat ka grindje, nuk shkojnë mirë, është sepse ne nuk duam vetëm dhe ndoshta, një dikus nga ju që e dëgjon, ndoshta edhe buzëqes, wow, si nuk dua vetëm. Sigurisht ju e doni vetëm, e si e doni vetëm duke arxuar paranë për make-up-e, për të bërë thojnët, për të mbajtur trupin, e tjera, edhe, okej, okay, je i ri edhe e pëlqen këtë, edhe nuk ka asgjë gabim, por mos harroni se mbas këti me kapi, apo mbas kësaj paraqitje, apo mbas imitimit që i bën të tjerëve, për të qenë gjoja, pra të vlerësohesh nga të tjerët, do të vinë një kohë atyre kur ju nuk e kuptoni që do të bini, pra energjia juaj bie. Pse bie energjia juaj? Sepse në fillim ne kemi energji, sepse jemi në rritje, zhvillohemi. Masanej, detyrimisht jeta na mëson shumë probleme, qoftë në një marrëdhënie, kudo, në çdo aspekt i jetës, ne bëhemi më të, pra fillojmë të kuptojmë çfarë po ndodh me ne. Por ajo që është pengesë për ne është sepse ne nuk duam veten, edhe ajo që ne nuk duam veten është që ne nuk ndiejmë ato që ne ndiejmë. Pra edhe në qofë se në një marrëdhënie nuk shkon mirë, apo në punë me kolegët, apo puna nuk të pëlqen, apo nuk gjen dot, nuk realizon dot dëshirat e tua, qoftë e zamjere, kërkon një lidhje të mirë, apo kërkon punë, apo shkollet të tjera, dhe të gjitha këto është që i keni me vështirësi, është sepse ju nuk është që përkushtoni dhe për pyesni në veten tuaj. Pyetje që ju do të bëni në veten tuaj, për shumëllë, përse po e kërkoj, përse kërkoj të dashurin, sigurisht dashuria ekziston dhe lidhja me dy njerëz është mrekullueshme, se ekziston, është krijuar, është bukuria, është ajo që jep jetës tonë zhvillim, pra disa lindin, disa vdesin, por problemi është ku ti e kërkon, pse kërkon me ngutë, kush është arsyeja që të shqetëson, pra ti nuk do vete, sepse një njeri që do vete nuk ka nevojë ta kërkoj e zëm dashurin, ajo vjen, pse, sepse ti do veten, dhe kur ti do veten, ti atë të rrejsh. Po këshu, në që se ti kërkoj një marrëdhënie të mirë, krijoj e marrëdhënie të mirë, jepi mrekulli, për në që se ti zirësh e bësh, do të thot që ti nuk do veten, sepse po të duash veten, ti nuk ka pse e zirësh, në fund të fundit e zëm, ai është i dashuri juaj. Pse në fillim ku ne nuk njemi ato momentet e bukurisë në thonjza të dashurisë, edhe ka dhe dashurit të vërtet, po në thonjza shkojmi sepse ne nuk njemi edhe është ajo që se cili duhet paraqitet të ketri, pra jam dikushi, edhe duke njohë njëri tjetrin, sa më shumë ne njemi me njëri tjetrin, aq më shumë ne zbulojmë të mira dhe të meta, dhe nuk asgjë gabim, për të mira dhe të njërë. Problemi është, a doni tani të ndryshoni dhe të arrini në jetën tuaj bukur për të arritur të gjitha dëshirat dhe ëndrat tuaja, atëre ne duhet të çlirohemi nga ato që ne nuk na shërbejnë dhe ndoshta dikush pyet po si të çlirohem, kush janë këto që më do të çlirohem. Dhe tani le të jemi në 7 shenjat, pra ju ne duhet të arrim në ndërgjegjësimin e lartë për të cilën na krijon një jetë të lehtë. Pra me të vërtetë jetë ndryshe nga ajo që ne deri tani po bëjmë pjesa dërmuese e familjeve tona, e
prindrëve tonë, sepse ju që keni ardhur në këtë video, ju jeni të bekuar dhe bekojeni këtë mrekulli, po kur them bekojeni, bekojeni. Tani, për të arritur një pjesë nga ju që jeni këtu, sigurisht ju keni bërë shumë punë dhe vjen një moment që e ndjeni veten, e ndjeni veten që keni arritur diçka së drejta juaj. Pra, e ndjeni veten mirë nga ajo që ju ishit më përpara. Dhe sigurisht do të rrini, në qofë se do të rrini, asgjë kujtë shënim, ju që ndiqni këto video dhe që jeni lidhur me shpirtin tuaj dhe keni bërë punë. Në qofë se ju do të rrini, ju lutem, mos prisni ndonjë mrekullin nga jeta, ndoshta ju ndihmua gjatë kohës, pas me ndoni si ishit dhe ku erdhët. Undimua, dhe është e vërtet që ne do të ndihmojmë gjithë jetën, sepse ne jemi të lindur me shpirtin, ne kemi shpirtin, është fryma, është zemra jonë, është kjo busull që na drejton në jetë. Por, nëse ju pra keni mendoni që keni arritur, mendoni që keni arritur diçka dhe e ndjeni veten të mjaftueshëm, është e drejta juaj dhe askush nuk ju detyron. Pra, nëse bëni lutje, edhe lutje tuaj nuk marrin përgjigje, vonohen, është drita juaj, jeni ju që po nuk i merrni ato pra, lutje që ju bëni, dëshira që ju kërkoni, apo më të tash. Mësoni që ne jemi të lidur me këtë univers, dhe që të gjithë ne, që të gjithë, universi është ka qelin, ka tokën, ka çdo gjë që ekziston, pra toka ku ne jetojmë na mban gjallë, na jep gjithçka, ndërsa me qiellin është që kemi diellin, kemi hënën, kemi yjet, për të cilat na japin dritë, pra i drita, edhe kur është pra gjatë ditës së diellit që na i bën që ne të jemi në veprim dhe ka të bëjë me atë që ne jemi në aktivitet gjatë natës, shpirti jonë është krijuar i tillë që të marrë energji, pra të rikuperojë, të marrë me energji që të vazhdojë jetën. Mësoni që janë 7 sjellje dhe këto sjellje ku ne i vazhdojmë dhe bëhemi të ndërgjeshëm për to, të jeni të sigurt që jeta juaj ndryshon. E para është që ne të kuptojmë që për të mësuar në udhëtimin e jetës tonë, është me të vërtet e pa fundme, nuk mbaron në njëherë. Pra, ajo që çdo gjë në jetë ne mësojmë, dhe është e vërtet, ne nga fëmi kemi arritur, nuk ka rëndësi ajo se çfarë ne mësuam, a ishte për të mirën tonë, a ishte për... Nuk ka rëndësi ajo që është që ne gjatë gjithë jetës kemi mësuar diçka, pra ishte e mirë apo jo e mirë. Mësoni që gjatë zgjimit, shumë nga ju gjatë zgjimit, mendoni ose kujtoni që ju e keni arritur zgjimin e shpirtit, por ndërkohë edhe ndoshta edhe ndërgjegjësimin e lartë. Dhe ndoshta kujtoni që, dini, pra mbarua, dini diçka, dhe unë do ju them, është e vërtet që në jetë ne bëjmë gabime, por në këtë rast po ju them, e keni gabim. Pse e keni gabim? Se në botën shpirtërore, shpirti, nuk mbaron kurrë së mësuari. Pra të jeni në shpirti, është që mëson, por edhe që mëson, që do të thotë, ajo që ne mësuam dje, është për dje, nuk është më, pra ne vazhdojmë. Përse është që shpirti kërkon që mësim, pra e para, që mësim, mësim. Sepse në qofë se ne nuk që mësojmë, ne dhe nuk do të mësojmë. Pse mësoni që pra prurion i cili është edhe nga ana e pave të dijes, pra është që 95% ose 95% është që ne i bëjmë gjërat në mënyrë robotike, rutinë, pra gjitha sjelljet, gjitha mendimet, gjitha zakonet e të tjera ne i kemi mësuar gjatë gjithë jetës tonë. Ashtu e dinim, ashtu vepruam. Tani bëhet fjala, a doni të ndryshoni, atëre shpirti kërkon që gjitha këto zakone, gjitha këto rutinën e jetës që ne vazhdojmë, sepse është e lehtë për ne, është e lehtë, pra ashtu e kemi mësuar, gjithë këtë rutinë apo sjellje të tjera ne duhet të lëmë të shkojmë.
Sidomos, është këto janë si bazë kanë gjithmonë të kaluarën. Dhe duke qenë se ne rrim me të kaluarën dhe jo pa qëllim shumë njerëz mendojnë gjatë kohës rrugës, është që në këto ne na pengojnë, ne nuk mund të fusim gjëra të reja, sepse është ajo që ne na mungon. Mësoni që njerëzit, këshill, njerëzit që kanë arritur me të dije të lartë, pra me të dije të lartë, kanë një lloj pra është një lloj vëmendje dhe janë të vëmendshëm kur ne kalojmë në për kur flasim ne për njerëzit të ndërgjeshëm apo dhe vetja ime kur ne vërim kur jemi në reagim pilot pra, sepse ne jetojmë në këtë realitet ne jetojmë kemi familje kemi fëmijë të tjera pra jemi të vëmendshëm apo në punë të vëmendshëm kur kemi reagim pilot, pra, pa vetëdija, pra gjërat që na vinë, po shumë mendimet, apo edhe reagimi që ne bëjmë. Pra jemi të vëmë, kur ne kemi arritur veten tonë të lartë, ne jemi të vëmendshëm. Prandaj, ju që të gjithë, ndoshta jeni në proces, apo kërkoni ndryshim që të arrini në është që, ne të jemi të vëmendshëm, ne të jemi të vëmendshëm, si, vini re, si reagoni, si silleni. Kudo në çdo marrëdhënie. Pra ti vetë si sillesh me fëmijë, si sillesh me partnerin, si sillesh me kolegët e tjera në punë gjë. Pra kjo është një të vëmre. Dhe në qoftë se tjetër të vëmendshëm në çdo aspekt të jetës, sepse ajo që ne na mban është pra ajo që gjërat bëhen pilote dhe këto do të dalin sepse mendoni, një jetë të tërë keni vepruar në këtë mënyrë dhe tani që jeni në këtë proces, kujtoni që çdo gjë do të mbarojnë brenda një nate apo për një periudhë për të cilën ja u bën mendja, pra ja u bën mendja dhe kjo është që ne duhet të jemi të vëmendshëm dhe të observojmë. Pra, çfarë do të thotë? Ajo që ti, në qovë se ti reagoje jo mirë me partnerin dhe e pyet vete pse, kjo të bën që ti të çmësosh mënyrën pse reagove ashtu, pa të njësh pse reagove, dhe kjo të bën ti që të njohësh atë që çfarë ndodhi, me qëllim që kjo të mos përsëritet më, sepse prandaj shkojnë marrëdhëniet si matja me miun gjatë gjithë jetës tonë, disa mund të jenë drastike, dramatike, disa edhe me gjëra të vogla, me cingla, mingla, për të cilat pa kuptuar, sepse nuk e dim, i rrim në rolin viktim, kujtojmë që kjo është jeta, ndërkohë që këto zënje të vogla janë stres, pa e kuptuar dhe janë pa vetë dijen tonë, në atë që ne të nesme në qovë se unë nuk e njohë përse bëra debat, do të vazhdoj përsëri sepse e quaj normale. Pra kjo është shpirti ku jeni, do të çmësoj, pra gjëra, ajo që i ku dje është dje, nuk ka më pse vazhdo në rri me atë, pse e bën këta, këta e bën pa vetëdija, e bën ajo që ne kemi ego, pra është ajo që unë jam dikushi dhe askush nuk pranon kritikë, sepse duhet të mbrojnë veten, pra aji, unë, për shumë në një marrëdhënie, aji e ka gabimin, unë po bëj gjithçka, okej, unë jam mirë, se cilin, nuk ka rëndësi kush është. Por ajo që ne të kuptojmë është ku ne doam të rrim në veten tonë të lartë, asnjëherë nuk ka fund. Pra mësimi është me të vërtet, sidomos ne me lidhjen e shpirtit, nuk mbaron kur, por ne gjithmonë zbulojmë për veten tonë, pra çfarë të ndodhë me veten tonë, për rreth nesh dhe kjo në aksionë, drejtimin e lidhjes, për të mësuar dhe për të lidhur me ndërgjegjësimin tonë të lartë me shpirtin tonë. E dyta është ne duhet jemi të sjellshëm me veten tonë. Ne duam të duam veten. Mësoni se çdo lloj problemi që ndodh në jetën tonë është sepse ne nuk duam veten tonë. Ju sa dhe një shumë i ta thotë, unë e dua veten, okej, okay, jeshe drejta juaj, nuk doni të ndryshoni. Mësoni që ajo që ne për të arritur në dashurinë e vetes tonë, pra të duam veten tonë,
është me të vërtet një proces, është një proces edhe të kuptoni që është një, ku ne i hedhim, ku duham të ndërtojmë një shtëpi, pra si themelet, shtëpia për të ndërtuar, për të ngritur do themelet, kështu është edhe me shpirtin ton, pra themeli për të arritur në ndërgjeshin ton të lartë, është që ne duham të duham vete. Mësoni që në qofë se ne do të vazhdojmë të kritikojmë veten tonë dhe zëri brëndshëm që për shëmull t'i shef e zëmë në social media diçka edhe zëmë i brëndshëm që të bëmë gjelozës dhe te një foto që dikush duket një familje e mrekullushme dhe ti se ke edhe duket pra një loj gjelozie ose për çfarë do loj aspekti të jetës. Ose tjetër, e shef që bari është jeshil në anën tjetër, pra duke parë që tjetëri ka, pra është më mirë se ti, pra kjo është që ne kritikojmë vetën, që ti nuk, përse ti nuk e ke këtë marrëdhënie, përse je pa fat e tjera, pra, pse unë zgjodha këtë dhe kam rëmujem, të ta është bipjala, pra zëri brëndshëm, që është ajo që ne kritikojmë, dhe për sa kohë ne kritikojmë pa e kuptuar, ne me të vërtet nuk hapim rrugë për të hecur. Dhe tjetër është që ne duhet të përpiqemi për të, me të vërtet, për të qenë kurioz, përse gjërat nuk shkojnë mirë brenda familjes? Përse kam debate me fëmijët, përse fëmijët nuk më dëgjojnë ose në punë ose përse qëndrojnë e sëmurë ose më të tash, pa të çajin natyre, ne duhet të bëhemi kurioz dhe të rrisim dhe të diem për gjërat përse po na ndodhi ne direkt vetë ne të kujdesemi për vete. Se çfarë ndodh ne kujdesemi për të tjerët, edhe atyre ku trupi jon me të vërtet është nuk ka fuqi. Po si do ta duash veten, kur ti nuk ke fuqi, pse e bën këtë? Sepse të është mësuar që, okay, e zëm grua apo burr, që duhet t'i shërbesh familjes, e tjera, së pari të doni veten. Të doni veten sepse në qoftë se ju nuk keni energji për veten tuaj, si mund të ndihmosh fëmijën? Si mund të ndihmosh në marrëdhënie të mirë? Pra ju ne dhe ajo që ne na pengon është që ne duhet me të vërtetë të falim fëmijën tonë, sepse të gjitha mendimet që ne na vijnë janë në bazë të padëshirës, të asaj që të padisiplinuara direkt të reagojmë me të tjera, ne duhet të lëmë. Mësoni që një fëmijë, që të gjithë e dinë, një fëmijë kur bën gabim edhe prindi pra i flet, fëmia është e tregon të vërtetën, nuk e mban, ai e tregon të vërtetën ashtu si e ndjeu, pra nuk gënjen, e tregon. Dhe çfarë bën? Kërkon që përpiqet, pra vazhdon me qëllim që të bëjë ti mirë, pra të bëjë diçka të mirë, pra mos e bëj më atë gabim, por të jetë më mirë e tjetër. Kjo është bota e fëmisë. Por çfarë ndodh? E edhe ne jemi në këtë proces si fëmijë, pra mos harroni, për të arritur që të duam veten tonë, sepse është jemi tamam si fëmijë, dhe ne duhet pra të falim ato që ne kemi kaluar dhe kemi krijuar gjatë fëmijërisë sonë. Mësoni që sa herë që ju e gjeni veten që po rrëfisni, pra në lidhje me ndonjë mendim, pra mendim apo situatë apo reagim apo ne duhet të pyesim gjithmonë se çfarë po ndodh me ne. Pse me erdhi ky mendim? Pse ndjeva këtë emocion ose pse reagova në këtë mënyrë? Pra kjo është që ne duhet të pyesim pse më ndodhi mua. Ajo duke pyetur pse më ndodhi mua, kjo do të bëjë që ne avash avash të arrim në mirë kuptimin, pa ta njohin vetën më mirë, pse reagova, pse mendova, pse ndjeva këtë dhe ajo që ne e njohim dhe na bën që ne çdo ditë hap pas hapi të kemi durim, sepse në këtë botë është nxito këtu, nxito atje, bëj këtu dhe ne kemi humbur ndjenjën që ne jemi qenie njerëzore, duke nxituar këtu, duke punuar me gjatësi, me orë të lartë gjata për materie tjera, sepse kjo është bota që ne kemi jetuar derisa jemi këtu para kjo, është që ne e kuptojmë çfarë po ndodh me ne dhe ne bëhemi të vetëdijshëm. Dhe kjo është mrekullia që ne lidhemi me veten tonë dhe fillojmë të duam veten tonë dhe të kthejmë energjinë. Mësoni që nuk ka nevojë se sa pra çfarë ju mëftojza
që a jeni duke bërë mirë, a jeni duke u sjell mirë, sa herë nuk je sjell mirë, nuk ka të bëj me numërimin se si vitolle apo të gjykosh vetën e të tjera, kjo ka të bëj që ju të jeni, pra që të arrim në ndërgjeshen tonë të latë ka të bëj me sa e afti të kapësh kur të vjen një mendim, që nuk është i mirë, asë për ty, asë për familjen, asë për fëmijët, apo kudo në çdo aspekt. Pra të jemi të aftë dhe ndërkohë edhe të observojmë pra këto gjëra për të cilat ne na ulin, na zvoglojmë, na shqetësojmë. Ajo që ne do të arrim në këtë rrugë është se kur ne përpiqemi për këto gjëra, pra pa nga pak si reagon, si sille, si bën, çdo ditë e jetës, duke i kapur, duke observuar, duke jetuar në momentin prezent, ju jeni duke arritur në ndërgjegjësimin tuaj të lartë, sepse atë që ti e bën të vëmendshme çdo ditë, e zon pse mendja të mundon për një problem çdo kohë, ti e kap këtë dhe erë tjetër buzëqesh me të dhe e lë gjithsesi mësoni që këto gjëra ne që të gjithë jemi unik, që të gjithë jemi unik, që të gjithë kemi eksperienca të jetë nga më të ndryshme, dikush mund të ketë trauma të lehta, të rënda, dikush, pra në çdo aspekt të jetës ne jemi të ndryshëm dhe asgjë shënim nuk arrim brenda natës. Por mësoni që duke vazhduar këtë, pra duke qenë observim, duke pas të cilesh, ne do të arrim të harmonizojmë marrëdhëniet me veten tonë, për rreth, me fëmijët, apo edhe më gjërë. Pra, ajo që është kyçi është silluni me veten tuaj, mirë, jepi mirë kuptim, jepi dashuri vetes tënde dhe durim, është një lloj si ajo, çfarë do të bëje ti, pra si do të veproje, si a jep dikujt nëse ti e dashuron me thellësi, pra kështu bëja jepja vetes tënde nëse ti do të dashuroje dikë me shpirt, pra sepse dashuria kur djehet me shpirt është që ti e do tjetrit, por o ki që e do tjetrit, po duaj edhe veten që të jetë në harmoni. Tjetër, e treta është fuqia e fillimit, pra tani, pra në momentin tani, në prezent, është fuqia më e madhe për të arritur në ndërgjegjësimin tonë të lartë, dhe kjo ka të bëj me angazhimin tonë për të krijuar rritje, pra ne të vazhdojmë të rrisim veten tonë. Prandaj, për të arritur në këtë, pra angazhimi për rritjen, për të arritur në veten tonë, është që ne duhet t'i japim prioritet. Ne duhet t'i japim prioritet, çfarë kërkojmë ne në jetë? Pra t'i japim, t'i bëjmë pyetje vetes, kush është e rëndësishme për mua, për ju? Kush është, çfarë kërkon ti në këtë jetë? Pra kush është ajo që ti me të vërtetë t'i japësh prioritet? Dhe ajo që ne duhet të kuptojmë është, nuk ka rëndësi se si ndodhesh në këtë moment, shumë e sëmurë, apo shumë debate në marrëdhënie që nuk shkon mirë, apo puna nuk të pëlqen, nuk ka rëndësi. Në momentin që ju i ndjeni këto lloj gjëje që diçka nuk është mirë, atëherë ju duhet të filloni, nuk ka, fillot në momentin tani, për atë që ti ndjen, pse nuk ndjehesh mirë, në çdo, tani, nuk është, prit nesër, ose prit do ta filloj javën tjetër. Nuk ka ajo që ndjehet tani, që të bje në këtë moment tani, çfarë do lloj mendimi, shqetësimi, pengese të tjera, angst, frikë të tjera, xhelozitja, tani, observoje tani, dhe kjo ju bën që ju nuk është e nevojshme, pra të keni burime, apo të keni njohuri, apo të keni në rrethana që jeni, atë që ju jeni tani, në moment që jenë, që nuk ndjehesh mirë, kape pse, observoje pse, dhe kjo na bën që ne duke qenë të vëmendshëm, hap pas hapi për atë që na ndodh në moment, ne arrim ta kapim dhe ne bëjmë magnet në kuptimin asaj që do të tërheqim vetëm mirësi, sepse unë e kuptoj që diçka nuk shkovi, e njoha, dhe kjo më bën që erë tjetër të jemi vëmendshëm, që okej, pra jaf ta vëzhgoj që të mos e përsëris më, duke kapur gjithçka që na sjell mendja, sidomos mendja, por edhe emocionet tona, pra nga vin këto kurthe, nga
nga të vjen kjo shqetësim, për të cilat të jeni të sigur që kjo vjen nga ngarkesa që ne kemi, sigurisht në mendjen tonë, por edhe në emocionet për të cilat janë krijuar gjatë gjithë kohës tonë. Kjo mënyrë do të na bëjë që ne të zbulojmë veten tonë dhe të rrisim veten tonë. Ajo që ju të jeni, pra që është fuqia në momentin tani, është nuk, ne nuk jemi njerëz perfekt, ne nuk ka perfekcionizëm, në qoftë se ju kërkoni që po e bëj meditimi, po nuk po e arrit dot, nuk po e arrit dot. Pyetja është, si fëmi, sa kohë ju desh të mësonit abetaren? Pra edhe në qoftë se fillon meditim, apo fillon të mësosh diçka që ke prioritet për t'i bërë, kujton ti se e sot e lexove dhe direkt do ta dish, këto janë një uri dit pas dite, këtë kërko shpirti, çmësim, mësim. Këtë kërko shpirti, duaj e vetën tënde, çfar ke qef për vetën tënde, jepja këtë kënaqësi. Këtë kërko shpirti, fuqin, nuk ka nevojë të kemi luks, e zëm, në qofë se ti do të kënaqesh dhe të dalësh lidhë me natyrë, nuk është të në të shkosh në restorant, ti mund të shkosh, edhe në qofë se si ke këto, shko në natyrë, lidhë në natyrë, di lidhë me këtë, pra nuk ka të bëjt gjdo gjë, o, po unë nuk po dalë, se po të dalë më duhem para edhe më misë po dalë se sa. Sigurisht ne jetojmë në këtë jetë, që jetë e mrekullueshme, pra ka mënyra. Dhe ajo që do t'ju sjeli me të vërtet ju në këtë moment është që ju me të vërtet, çfarë ju bëni tani, do t'ju çoj nesër. Pra kjo është e vëmendshme, duajni veten tuaj, edhe nëse jeni mirë apo jo mirë. Tjetër prioritet, ne duhet t'japim pa tjetër prioritet dhe është qëllësi me të vërtet në këtë qëllësi kryesor. Në këtë realitet që ne jetojmë ka shumë drejtime. Unë nuk jam gjithanshme dhe nuk kam pse jam e gjithanshme, ashtu si nga do shoqëria. Ose më sakt është ajo që ne duhet të sjellim në çdo aspekt të jetës, që mos e bëjmë vetin që jemi ignorant. Shoqëtan, unë nuk kam ide, më ndjoni mirë, gjatë gjithë jetës, nuk kam ide se çfarë janë këto muzika pop, të çfarë, nuk se, se nuk ka qenë interesi im për të dëgjuar këtë. Dikush mund ta ketë talent ose me futbollin ose në të trash. Nuk ka rëndësi se cili ka të dëshiren apo ëndrën e tjera. Ajo që është e rëndësishme është që ne mos i vlerësojmë gjërat apo nëse arrit dot këtë ose nëse arrit dot atë ose sigurisht ti nuk mund t'i arrish dot të gjitha, por ti bë prioritet. Çfarë ka qef shpirti jot? Çfarë ndjen shpirti jot? Kush është ajo që t'i jep kënaqësi ty? Pra kjo është që ne duhet të zbulojmë atë që çfarë është e rëndësishme për jetën time. Prioritet në atë moment që je, kush është prioritet jot? Do sa je njëri dhe kërkon një shkollë. Okej, okay, cilë shkollë? Atë që ti ke, ti e ndjenjë e bën, jo atë që duan qofshin prindrit apo të tjerët, sepse gjoja ka emër e tjera. Por është ajo, qëfar ti ke talent, qëfar ti ke dëshirë atë bëj, ose në një mardënje e rëndësishme, qëfse jeni një mardënje dhe kërkon që të regulosh mardënje. Okej, okay, jepi prioritet mardënjes, pra kjo ka të bëj që është cilësi kryesor në ose si të shkosh me fëmijët, në qoftë se fëmijët nuk të dëgjojnë. Atëre kape, pse të dëgjojnë fëmia? Kush është arsyeja? Ndoshta je shumë që i kritikon, ndoshta je shumë që mos këtu e mos atje, mos atje. Sigurisht do bëj gjërat e veta sepse është në rritje, fëmia është në rritje. Ka tjetër informacion në energjinë e tij. Energjia e tij është me kohën, nuk është me ato që ti ke mësuar nga të tjerët, prandaj kujdes, jepini prioritet këtyre gjërave. Kjo është që ju jetoni dhe jepni atij që ke dëshirë. A ke dëshirë të rrisësh fëmijë të mirë edhe kjo nuk do të thotë që fëmia jote do rritet me dëshirat e tua, në qoftë se ti ke arritur veten tënde të lartë. Hozu, hapini krahët, se do të keni marrëdhëniet më të bukura me fëmijët tuaj dhe jo si thon shumica sot, ah, fëmijët e tanishëm nuk janë si dikur. Gjoja, po ne që po ndihmonim njerëzit tanë e tjera, që i kemi ndihmuar, se prandaj jeni në këtë video, çfarë u bë me ju? Ju thit energjia, jo vetëm që ju thit energjia, por ju po nuk po merrnit me respekt, qoftë edhe nga fëmijët tuaj, nuk i përgjigjsoj gjithë, po janë këto gjëra. Në fund të fundit, fëmijët kanë jetën e tyre, mbajni mend, fëmijët kanë jetën e tyre,
Dhe nëse ti do të dish, pra kur jeni në ndërgjegjësimin e lartë, kur do veten, kur doni veten, ju doni dhe të tjerat. Kjo është thelbi, kur doni veten, ju doni dhe të tjerat. Sepse deri më sot, gjithçka që veprohet, qoftë dhe si nën, ka qenë si një detyrim. Ok, unë kam fëmijë dhe do të duhet ta edukoj, ta bëj, por në mënyrën e time, gaboni. Fëmija është vërtet që ne kemi lindur, po fëmijët tanë kanë jetën e tyre. Prandaj, kjo është që ne të japim prioritet, dhe duke qenë se japim prioritet, pra të që ne duam, ne shkëputemi nga zhurma e jetës, përqëndrimet, dhe ne lidhemi akoma, ne dëgjojmë qenien tonë, kështë qenien tonë që pra të çfarë është e rëndësishme në jetën tonë. Mësoni një gjë që ku ne arrim, pra duam diçka, mësoni shënim, kur unë dua diçka, kur unë jam e qartë se çfarë kërkoj në jetë, ju i jepni prioritet dhe ju filloni të kërkoni, të zbuloni, të njini, të bëni të vetëdijshëm se si ta krijosh atë që do, si ta arrish atë që do, si ta krijosh jetën që ti kërkon, dhe kjo arrihet pra duke u bërë vetëdijshëm për atë që do, duke njohur, duke marrë njohuri, sepse ne nuk jemi perfekt, po ne mësojmë nga jeta dhe të jeni të sigurt se asgjë nuk ju pengon nëse ju keni një qëllim, se çfarë dëshiron dhe çfarë kërkon në jetë, nuk ju pengon që të arrini qëllimin e asaj as dëshirës, pra sidomos të shpirtit kur dëgjoni shpirtin. Pra sa më shumë ju, sa më shumë ju të njeni për atë që doni, të keni pra njohuri, të meni njohuri dhe kjo njohuri kur nuk mbarojnë, po hap pas hapi, pra hap pas hapi çdo ditë, është që ju do të kuptoni që është prioriteti jot, a është për një e zëmë për të vazhduar një shkollë si pas talentit tat, apo një kurs, apo çfarë ju keni dëshirë në jetën tuaj, këto gjëra arin edhe e njini atë që doni dhe jep një rëndësi duke rritur dhe njohuri tuaj, mësime tuaja, pra në lidhje. Ndosha dikush thotë që unë nuk kam financë për të ndjekur shkolle tjera, okej, unë e pranoj, por kam mjete, unë jam para jush, dhe asë një qindark nuk kam argjuar për të rritur veten time, dhe gjejsimin tim të lartë, por vetëm duke dëgjuar, po kur them vetëm duke dëgjuar video, duke dalë në natyrë, duke bërë lutjet e mia për atë që kam dëshirë, sepse e di që shpirti im ka dëshirë, duke bërë afirmimet, duke mbajtur dita, që të gjitha gjërat që unë i kam mbajtur, edhe kur vazhdova në procesin e zimit, edhe në ndërgjegjësimin tim, edhe tani që jam çdo gjë e kap, por përsëri ajo piloti nga njëherë, edhe unë dhe unë do hy tani në atë që ne duhet të zbrazim gotën ose kokën tonë. Qa do të thotë, ne që të gjithë jemi të ngarkuar, atë që ne nuk e arim gjatë jetës, jemi të ngarkuar mendërisht. Pra ti jeni të se dhe kjo e ngarkesa e mendërisht është rrjeti, janë qeliza tona, për të cilat ne kemi krijuar gjatë gjithë jetës tonë, mendime, apo sjellje, apo zakone, për të cilat janë automatikisht në trurin tonë, pra është mbushur aq shumë sa ne nuk mund të marrim gjërat e reja. Por që të arrini në veten tuaj të lartë, ne duhet me të vërtet këtë rrjet mendimesh të skaluarës, këtë bagazh të vjetër me hije nga më të ndryshme, të frikës, të shqetësimit, të dyshimeve, të asaj kritikës e të tjera, ne duhet me të vërtet ta është një lloj, pra duhet që të shkëputem një mirë dhe si, pra t'i lëm të shkojnë. Po si, nëse ne do të vazhdojmë me këtë rrjetë mendimeve nga e kaluara, pra çfarë kemi kaluar, pra ba, dhe çfarë do të na vi, kur unë nuk e di, a do jetoj mbas 5 minutash, ajo është ne jemi të ngarkuar dhe ne nuk arrim të jetojmë ditën, pra çfarë po ndodh me ne për rreth në moment, qoftë edhe me trupin tonë. Ku ne jemi të zënë me atë, pra i bëjmë gjëra si robot, pra pilot, si robot, bum këtu, bum atje, shko këtu, shko, si mund ta dëgjoj këtë shpirt që në brëndësi ndoshta ankohet nga organet, ndjen një dhimbje këtu, por kur e kuptojmë ne, kur na vjen më në palës, atëre kur jemi të vonuar,
Pra, kjo është që ne shohim trupin me kocka, me mish, japim prioritet dhe egos, e cila është një pik në mes të oqeanit me këtë trup të mrekullueshëm që ka këto organe të brendshme që na mban gjallë, pra në brendësi është pjesa jonë, shpirti jonë, është kjo zemër që punon 24 orë. Çfarë bën ne kemi ne të kuptojmë që ne nuk kemi pse rrim me këtë mendje të rrëmujshme, është rrëmujshme është. Atëre, si do ta zbrasim, është një lloj si kur ju keni një gotë të mbushur me ujë dhe doni ta mbushin, çfarë do bëj gota? Do derdhet. Pra, edhe ne me këtë mendje të rrëmujshme, çfarë do bëjmë? Ne nuk i marrim dot një uri. Pra, edhe nëse ju doni të mësoni, edhe nëse doni të kaloni nga kjo situatë që jeni, edhe nëse doni të rriseni veten tuaj se shpirti ju të rret, nëse ju keni akoma bazën e frikës apo dyshime të tjera, pra nuk jeni të shkëputur, sigurisht që do ketë pengesa, nuk do arrini të meni këto gjëra. Ajo që ne duhet të arrim është që ne duhet të kuptojmë që këto bagazhe të vjetra janë të së kaluarës, që janë të mbushura, ju e dini, me keqardhje, me gabimet tona, me dhimbjet tona, me emocionet të papërpunuara akoma, pra, që të gjithë ju dini, ndjeni, edhe kur shpirtja u sjell dhe ju nuk punoni, por largoheni, sepse e zëmë të solli frikën, ti jeni një marrëdhënie që nuk është më marrëdhënie, po ti ke frikë, e di që marrëdhënia nuk shkon mirë, po ke frikë të shkëputesh sepse s'ke ku shkon, nuk do në, ke frikë se jetë rri vetëm, nuk mund të jetë vetëm. Që të gjitha këto janë, që janë të mbushura, i bën iluzioni dhe kjo na pengon që ne të marrim informacion për të arritur në veten tonë, për të arritur një mendje me ndërgjegjësim. Prandaj, në qofë se ne do të vazhdojmë me historitë e skaluarës apo dhe të ardhshmes, kur nuk do të arrini në veten tuaj të lartë, për këtë t'jeni të sigurt, kur. Qfar duhet të bëni që të arrini, sigurisht duhet i shkëputeni nga keqardhja, nga gabimet, nga dhimbjet që keni, apo emocionet e papërpunuara, dhe të kuptoni që edhe një bisedë, pra ne duhet, edhe një bisedë që ju bëni e zëm para një ore, është e kaluar. Ju nuk keni pse merreni më me të, dhe sigurisht me gjërat që, pra nuk keni pse merreni më ajo që ne duhet të bëjmë, është duke observuar, ta njohim atë, ta mësojmë atë, përse ndodhi si ndodhi, dhe ta lëmë të shkojë. Pra, kjo do të na bëjë që ne të jemi, pra të vazhdojmë me frymëzim çdo ditë, dhe me durim edhe me qëndrueshmëri, optimizëm edhe kur ka pengesa, sepse nuk është jemi është një jetë të tërë, 57 vite, dhe unë të pretendoj që unë e kam, edhe pse jam lidhur sinqerisht, jam në ndërgjegjësimin e lartë. Përsëri, jam dhe unë qenie njerëzore si gjithë të tjerët. Edhe unë e humb nganjëherë fokusin. Pra, se do t'ja tregoj, pra pikërisht duke lënë të shkojnë me eci me rrjedhën e jetës, dhe duke ecu me rrjedhën e jetës, kjo është që ne dëgjojmë shpirtin tonë dhe pranojmë që çdo gjë që ne na vjen, çdo gjë e mirë apo jo e mirë, ne e kapim dhe kjo është që ne, pra pa i gjykuar, pa i kritikuar, ne i lëmë gjërat që të shkojnë. Kjo të na bën që kur ne e zbrazim pra gotën, fillojmë që ne të marrim, jemi në momentin prezencë dhe ne na vin ide, ne na vin mendime, ne kemi një intuit të fortë, ne kemi një intelekt. Kjo është mençuria që ne marrim, jo vetëm që kuptojmë veten tonë të brendshme, se e zbulojmë të metat, talentin, por ne arrim edhe në një mençuri akoma më të madhe. Ne kuptojmë që bota, për të cilën ne e kemi parë nga ana si përfaqësore, është krye këput ndryshe dhe është një jetë akoma edhe më e... Pra, duke jetuar në momentin prezencë, jeta jo bëhet çdo ditë e mrekullueshme dhe ecën me universi zhvillohet, ndryshon çdo ditë dhe ne ecim. Pra, nuk kemi probleme. Tjetër, gjatë rrugës e gjashta,
Gabimet janë në rregull. Pra, të keni parasysh se shumë jeni edhe mendoni që oh, bëra gabim këto, bëra gabim ose bëra këtu, dhe çfarë bën ju shqetësoheni? Hiqeni nga koka këtë ne jemi që një njerëzore dhe ne ndoshta dhe bëjmë gabime, po nga gabimet ne të mësojmë. Mos i lëmë atë që ah, unë nuk jam. Doli diçka në familje, nuk është faji im, është faji. Po kur bëhen debate, ka diçka, nuk ka rëndësi se kush e nis. Ajo që ka rëndësi është të observosh kush është arsyeja, sepse ka dhe energji toksike, të kuptoni mirë. Ka edhe energji toksike që i bëjnë me qëllim, që janë manipulimet, janë ato gjërat që duan si e si të zvoglojnë ty, sepse janë toksik, nuk e dini, kanë mendime dhe ndjenje i kanë një, dhe ashtu si mendon, ashtu edhe, pra nuk ndjenë. Por janë edhe njërës janë të lënduar që nuk e dinë, nuk e kuptojnë si e bëjnë. Ti jo, pra, ku ka debate shumë dhe këto debate nuk zirin, të jeni të sigur që të gjithë jemi të lënduar dhe kjo vjen edhe për para me ato gjëra që keni marrë, që kur keni qënë bakë të nënës, po edhe fëmijëria e të tjera. Pra ndaj mësoni që ne jemi askush, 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 edhe në qoftë se ne ju, nga ju mund t'jenë të rinë që jeni me vetë dije, ose me zimin shpirtëror, po me vetë dije të lartë, nuk mund të rrim gjithkohës të vetëdijshëm, pra me ndërgjegje të lartë. Edhe unë që jam para jush, e humb, por, unë jam në vetën time të lartë, pra e humb fokusin, dhe ju e dini, kur unë kam bërë video nga njerë se, oh, e humba, e se vërtet, e humb. Po kjo, unë nuk e marrë si gabim këtë, unë e kap edhe filloj, vazhdoj, pra e vazhdoj. Se në qëllë se unë do të kapja si gabim, që do bëja, do të mbyllja video, do të thosha, dhe mbyllja dhe do vazhdoj edhe njerë. Nuk e bëj këta, nuk e quaj. Qëllë se ju e quaj një gabim, gaboni. Me gjitha të është e drita juaj. Pra unë nuk qëndroj gjithkon, vetë disëm. Dhe trurim është i, dhe me shënë momente, reagon pilot, e zëmë si, kur zjohem. Sigurisht unë bëj lutje, të bëj aty mirë tjera, por pilotu shkoj të lajgojen, pilotu bëj të bëj kafen. Unë nuk e humë veten, sepse e kam në dorë këta. Unë edhe kur e kuros, unë ndjej që bum, më vjen diçka, më kujtohet kur isha në Shqipëri që hoqa dëmbët, një moment, më kujtohet diçka, është e vërtet. Por unë nuk rri me atë tani me të kaluarën, sepse në qofë se unë do të rri me atë, unë bush, këto qelizat, qelizat janë që janë e mboshe, edhe i mbush me këtë, oh, ti e kalon. Po që më duhet ajo iku, iku, tjetër, unë nuk kujdesë më se si do më vigoja. Nuk e di, kur qkoj atje, qa do më bëja i, do vazhdoj procesin. Pra, është do gjë, nuk mund të, oh, do bëj një gojë të mrekullushme, të bukur. Ku e di unë se si do bëhet? Ndoshta nuk e arrin atë kohë, ndoshta po, ndoshta mrekulli. Gjithka është, pra, nuk shqetësojnë për gjëra që, as në të kaluar, as për të ardhme, por jetoj me momenti prezente, duke jetuar me momenti prezente, unë marrë të gjitha sinjalet, unë marrë ide, unë marrë mendime, edhe këto janë po ashtu duke u përpjekur të mësoj çdo ditë, sepse shpirti do rritje, do zhvillim, kjo më ka bërë që sot jem. Sigurisht, unë nuk sa herë që bëj çdo ditë që bëj video, është ajo që bëra dje, është dje, e lë atje, vazhdoj kërkoj diçka të re, dhe ju i shihni që videot nuk janë të njëjta, por janë gjithmonë të reja, sepse ajo që iku, iku, e kam bërë, është atje, kush ka interes ose kush do të di, okej, shpuna e tyre, sepse mbushin vetë dijen, por unë nuk kam që dua më, unë e kam bërë atë, e mbarova, unë do të mësoj diçka të re. Pra kjo është të kuptoni që të adini nga gabimet të mësojmë. Gabimet, kuptoni një gjë, gabimet nuk janë se janë gabim, janë në regull, nga ato në mësojmë. Por ku ne vazhdojmë, i trajtojmë gabimet, pra me atë që duke kritikuar vete, për shembull, unë, unë e dije që marrëdhënia ime nuk shkonte. Pse i lash ka gjatë, ose gabimi asaj që besimi i turp, pra përse është turp? Tani unë këto gjëra, unë nuk i quaj gabime, unë nga ato mësova, dhe tani as nuk kam turp, as nuk e gjykoj veten, as nuk e kritikoj veten, as nuk e kritikoj të tjerët, në fund të fundit, sepse kur unë dua veten, kur unë arrita të zbuloj veten, unë kuptova që si unë ka dhe shumë të tjerë. Dhe kjo është që ne mësojmë nga gabimet, dhe gabimet ne nuk i përsërisim në çdo aspekt të jetës. Unë nuk i bëjmë ato gabime që unë kam bërë.
Pra, kjo nuk do të thotë që unë nuk mund të bëj gabime, unë jemi në jetë, në mësojmë diçka të re, dhe ndoshta unë nuk e di dhe e bëj gabim, por unë e kap edhe kjo është që nuk ka gabim dhe nuk ka mirë, por nga gabimet ne mësojmë dhe mos i numëroni që oj, bëra gabimin këtë, sepse ti shqetësohesh, dhe kur shqetësohesh, vetë vetiu energjia bie. Pra, çdo gjë që të jeni të sigurt që kur ju e ndjeni që po rrëfisni, pra e ndjeni që diçka ju vjen dhe po rrëfisni, atyre pranojni, pra çfarë ju vjen e qysh pranojni, mësojni dhe lirëni të shkoj, dhe kjo ju bën që ju vetëm të përmisojni, por ju rriteni, sepse rriteni çdo ditë, më thani, dhe kjo ju bën që të vazhdoni rrugën shpirtërore, pa këto probleme ose pa gjërat ose peshën e nevojshme çfarë ne kemi mësuar, pra të panevojshme. Pra shkëputemi nga gjërat për të cilët ne rrëfjasim, pra nuk na shërbejnë, që na lëndojnë, që na me të vërtet na ulin energji, na zvoglojnë, na shqetësojnë, na sjellin dyshime. Pra këto gjërat ne i njohim dhe i lëm. Dhe vazhdojmë rrugën e drejtimit të shpirtit, të ndërgjegjësimit të lartë, pak të peshë të rëndë. Tjetër është, ne do të kthejmë energjinë në veten tonë. Pra ne do të kthehemi, ku e kemi burimin, dhe burimi është që ne kemi lindur me këtë shpirt të mrekullueshëm. Pra ne do të kthehemi në selbin tonë. Ne e dim që kjo botë është me të vërtet, është marrëmendse, është me të vërtet e mbigarkuar, është me presion, po presion në çdo aspekt të jetës të pamëshirshëm, për të cilën ne e humbasim veten. Dhe është e vërtetë që ne e humbasim veten. Prandaj, ajo që njerëzit po bëjnë sot, duke pretenduar, duke bërë konkurrim, duke bërë në këtë botë konkurrim me njëri tjetrin, konkurrenca, është që duke shkuar në shumë drejtime, këto drejtime e bëjnë që s'ka fund që njeriu të gjej drejtimin e vet. Pra, përpiqet dhe s'po gjen një fundin. Prandaj ne do të kthehemi në thelbin ton dhe thelbi jon është që ne duhet të vlerësojmë veten ton. Për të arritur në mirë kuptim dhe në vlerësimin e vlerën veten ton, ne duhet të heqim dorë nga vlera që ne kërkojmë nga të tjerët. Në asnjë mënyrë, për sa kohë ju kërkoni vlerësim të jashtëm, ne nuk jemi në qenien tonë. Pra, që të gjithë ne kemi vlerë, që të gjithë, unë, ju, nuk ka rëndësi madhësia, nuk ka rëndësi, sepse ju e dini që edhe njerëzit që mund të jenë talent, apo të mrekullueshëm në futboll, apo në muzikë, apo në çdo, ose biznesmen të suksesshëm e të tjerë. Kuptoni një gjë, që të gjithë këto, edhe nëse i kanë arritur, është sepse është ajo që ka kërkuar, pra, kur e fillojnë në fillim që të gjithë, e fillojnë me punë, dhe kur fillojnë me arrinë diçka, unë kam arritur, le themi, wow, Diana ka arritur 30.000 shikues. Djanës nuk i intereson se sa shikues se shojnë. Djanës i intereson atë që jep. A jeni ju me energji, a jeni ju të kënaqur, a rezoron me ju, a ju ndihmon ju. Unë nuk ka rëndësi të më shohin 1 milion veta, ose sa ta fillon të hapin video dhe ta heqin. Nuk më intereson, absolutisht. A i që e shefti e ti kënaqur dhe ta ngre. Ky është misioni im humanitar për të arritur në ndërgjegjen e lartë dhe kjo është që ne do të kthehemi në veten tonë. Prandaj, ne duhet të kthehemi në veten tonë, mjaftuar me nxitim, në të njëjtën kohë në shtëpi, të njëjta punë, bum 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 bum, nxitim, ngutje, dhe kjo na ka kthyer në robot. Kjo na ka bërë që ne kemi humbur nga kemi ardhur. Ne kemi ardhur dhe jemi qenie njerëzore për të qenë të qetë. Dhe ju e dini që ky shpirt i mrekullueshëm do qetësi. Që të gjithë e duam qetësinë. Që të gjithë. Po pse nuk e arrim qetësinë? Sepse ne jemi të lënduar. Ne kemi humbur, jemi shkëputur nga shpirti dhe ne vazhdojmë me egon. Prandaj ju edhe këto 7 sjellje ju bën që ju të arrini në ndërgjegjësimin e lartë për të arritur në ndryshimin e jetës.
Kjo është duke dëgjuar shpirtin tuaj, duke u larguar nga kjo botë, ka të bëjë me atë që edhe ju që e keni arritur veten tuaj të lartë, edhe ju që keni bërë meditime me vite, jemi njerëz, jemi që njerëzore dhe ajo që ne kemi të bëjmë me këto energji, është që ne duhet shkëputemi, pra është ajo rikuperimi i mendjes tonë, pra do të heqim gjithçka që nuk na shërben, dhe ndërkohë dhe emocionet që ne kemi krijuar si trauma, nuk ka rëndësi të pakta të lehta, me qëllim që ne të lirohemi qoftë nga çdo emocion, që nga fëmijëria deri në vazhdim. Ajo që është, ne do të rimbushim pra ta një gjërat, do të ripërqëndrojemi në gjërat duke krajuar të gjitha zakone tona, sjellje tona, mendime tona, tjetër fjallët tona, gjithka pra të emocione tona e të tjera, duke i, me të vërtet duke i bërë në ato që ne duam dhe ne i dim, sepse duke ndjekur forma shpirtërore këto na sjellin në këtë në qenjen tonë si qenje njerëzore nga e kemi burimin. Mësoni një gjë gjatë kohës që ne edhe kur arrim veten tonë të lartë, ne duhet të jemi të sigurisht shumica e mendojnë që ok, trupi im do pushim. Dhe kjo ka të bëjë se pushim fizik, edhe shef lajme, shef çfarë do tjera. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me këtë lloj pushimi. Pushimi ka të bëjë që ne kemi nevojë mendërisht, kemi nevojë edhe shpirtërisht. Atëre mjetet e një nga mjetet kyçe, besoni apo nuk besoni është e drejta juaj, është që është dhe cilësi kryesor për të qëndruar gjithmonë në veten tuaj dhe në veten tonë të lartë, për të lidhur me thelbin, është ne duhet të dalim edhe për një kohë të shkurtër në park, në pyll, pra në lidhje me natyrën, për të shkakuar, për të rimbushur, për të larguar këtë zhurmën që ne kemi në këtë botë. Pra energji që dashi pa dashi e vinë tjetër është që edhe kur jeni të zënë gjatë kohës së punës, ditë e javës se duhet të punojmë për të jetuar, ju të gjeni të shtunë të djelë kohë me familjen tuaj të dilni. Po ashtu, edhe gjatë jetës ju duhet të gjeni kohë, një minutë, më një minutë të lidheni me shpirtin tuaj, duke mbyllur shtyt, duke marrë frymë, sepse kur ju mbyll një shtyt dhe jep një frymëmarrje, ju lidheni me shpirtin tuaj. Këto janë me të vërtet etike për të arritur në ndërgjegjësimin ton të lartë, për të qëndruar dhe për t'i dhënë vetes ton atë që me të vërtet ne kemi. Pra nuk ka rëndësi se sa rrini me meditime me orë të tëra apo gjithë ditën. Nuk ka rëndësi. Ajo që ka rëndësi është në çdo moment të jetës që ju kalonim, si sillen e fëmijë, si sillen e kudo në çdo aspekt të jetës, a jeni në veten tuaj, a jeni me të vërtet në ndërgjegjësim, është e vërtet që diçka mund të kaloj, mund ta humbësh momentin, pra fokusin, por ndërgjegjësohu dhe ju e kapni se çfarë piloti ju sjell, pra ndërgjegjësohesh, nuk e le që të marri hosi çfarë bëra dje ose pa dje ose kjo, pra kjo është që ne, pra të që jetojmë në momentin prezent, sta njojmë dhe ju si e me të vërtet në, jo vetëm që ju të njifni vetën tuaj, pra të zbuloni vërtetësinë vetës tuaj, në nëqurin që ju keni, ju njifni edhe botën përreth dhe ju meni informacione që do të çuditeni që ju jep një jetë akoma edhe më të fuqishme, më të zjuar, por çdo gjë vjen hap pas hapi dhe në momentin tani, kur unë filloj të bëj tani, pra të që ndjej tani, pa patur nevojë për rrethana apo për gjëra të kushte tjera. Të që ndjej tani, ta ndjej tani dhe të mos e lej të shkoj. Sido që të jetë, pa kritik, pa gjykime, por e le me mirësi, me dhëmshuri, me dashuri, dhe gjërat nuk përsëriten më. Dhe me mua miru pafshin deri në video tjetër. Faleminderit.